A janë duke e parë gjithë këtë situatë që fa përndohë me Zotin Kurti, me opozitën, me shpallin eventuale, dhe zëtja reagime që po vinë nga njëra dhe tjetra palë. Shumica ngojt, një siljen e kryeministrisë jonë në veriu e vendit. E kemi një kryeministër jo koegzistente, cili për Zotat e kësë nëjvë, përndo këtë kryeministri jënë. Kryeministri ynë e ke fjallë për Kurtin. Kryeministri ynë tepër u dalë naiv. Pse? Sepse se ka kuptu, do këtë edhe Zotë Rigashi, e ka të njëjtin, tratë amerikane, që dy vjetën ke studio, zërin e kam hupë, ledzoni, dëgjoni, me vëmendje tepër serioze, deklaratat ga dërkomtartë. Escobari, një kompetenca, kompetenca ekzekutive, nuk lejojmë bosnjizimin e shtetit e Kosovë. Dinuese për te këtë politike, jo kojë... Ta do sërpët e kanë shku për mas kryeministria jun, juresh, ajde për para, edhe në fund, drejtat kolektive e komunitetit sërpë në këtë shtetë. Kush po bën politikë? Regjistrata e popullatës. Targat posaçërisë. Ju nuk keni komisionat, ej. Targat posaçërisë. Sa e ket jeni të marr? O Kërsiçu. Asnjë asnjë politikan e vetë vendosjes. Pato po i fajte ket në Beograd. Janë kon. E para, po, po, po vetëm për printa dëgjoj. Gjithë, po dhu, gjithë i ka bashkuar, i ka shtata, çdo herë kanë qenë bashkë, vetëm jo, kanë bërë që janë bashkë? Asë një herë. Kanë bërë një shfaqet lojës të sluti? 6% nuk e oferta nga qeveria jo. Poton, poton. Ajo është problemi ma serioze. Ajo nga rëndë, pejnë, gjilanë, krejtë është rëndë dhe liqë. Jo, ne jemi Amerikë, mutë me lullë e bacë. Ajo nuk jam të përdo gjukën amtare. Ose ka përbërë edhe këpë, po s'ka problem. Edhe ajo pjesa, ato mirë po e zishe që s'që ka gjuhës amtare. E një kryeministris ultranacionaliste, edhe jemi viktimat, duhet me pranu edhe pakicën. Jo veç rigjalloj fund që Amerikanët. God bless America. Kërsis t'i bëku ka sërbofobi në Kosovë? Me pa koordinim, krejt me zorë, prej targave, deri gjerishme. Kryetarja ynë, kryeministri ynë, me deklaratat janë të flasë, heq i ketë popullsi kosovarve, kur jetu shpallë, zgjedit në atë mund, veçanrushët, faleminderit për ketë maksime juaj, veçanrushët janë të votën, 95 votët, une, si antare këshillit të prindëve në shkolle, kam 150 vota nga prindëve, a i kryetari ytë, e ka 75 votë, edhe qka e ka instalu shteti ynë, qka e ka instalu, për kryetarë, të komunës e Mitrovizës e Venjë. U konë shumë flada ditë. Se? Mekanizmat e Aleksandr Vučićit në Kosovë. Mekanizma, po tani ti po thu mekanizmi, ti jesh opcioni. Une me dalë. Pse jo? Si opcion. Pse jo? Une me konë shtetë në veriu e vendit. Une me konë pushtetë. Organizatën mafioze, tani kush i dha është këtu. Ti po thu keq që po luftojnë shqiptarët, edhe po po do me shumë rëndësi është. Nuk jam kontradiktor, por ti nuk je të kuptuar. Atje është problemi. Po, në histori e shtetit e Kosovës do të kenë nënshkruar që e ka kthyer më shumë shqiptarë. Ç'do më thon? E ky është kosovart. Jo, ky është se, ky është se jemi të ndryshuar edhe kartën demografike në veriu e vendit. Janë kthy po që jemi në veriu e vendit. Kërsi shqiptarët janë dëbu nga veriu, ashtu siç janë dëbu edhe serb nga pjesa tjetër që kanë. Se edhe kjo është dhimbje njerëzore. Shqiptarët kanë drejt me kthy në pronën e vet. Vetëm nëse ankohen, vetëm pak. Por çose lexojmë edhe raportin e OSB-s. Ne kemi parë more diçka. A e keni lexuar raportin e OSB-s? Cili se ka shumë raporte. Po ai djeshme më do këtë në veriu e vendit. Ka në të ishë. Po së që jemi të bu veç një sëndë po e mbron askush, edhe nuk, absolutisht nuk jam për ta mbrojtur. Merë vendim, kërësisht, dikush duhet merë vendim, dikush duhet del aty të thotë unë jam opcion.